15 qershori ishte e fati i fundit, kur komunat e regionit të Pologut duhej t'i kishin kryer obligimet pagesore për të vënë në funksion ndërmarrjen e përbashkët publike për menaxhim me mbeturinat rusinë. Dhe deri në ditë të sotme, nga gjithsej 9, vetëm 2 komuna e kanë kryer këtë lloj obligimi. Kështu bën të ditur ushtruesi detyrës drejtori ndërmarrjes Besim Dogani. Ai thotë se as Ministria Ambientit Jetësor dhe Planifikimit Hapsinor nuk ju ka ofruar ndonjë lloj ndihme financiare për t'i vendosur në funksion zyrat e ndërmarrjes, por nuk ju a ka transferuar edhe kompetencat e ndërmarrjes që ishin marrë vesh në takim. Nga ministri në takimin e kaluar që patëm gjatë muajit maj, së bashku me Këshillin Drejtues të Deponisë Rusino, u morëm vesh që ministri të gjejë mënyra përmes ministrisë dhe qeverisë të na ndihmoj me diku rreth 3 milion denar, ndihmë të njëhershme, me të cilën shpresonim të vëmë në funksion zyrat e ndërmarrjes Rusino. I dërguam kërkesë, letër ashtu siç na u kërkua, por akoma nuk kemi asnjë përgjigje. Deponia Rusino akoma nuk ka dokument me të cilën ajo shpallet deponi e standardizuar, pa të cilën unë personalisht nuk do të kisha dashur ta vë në funksion këtë deponi. E dyta është leja apo dokumenti me të cilin ministria do t'ja hedh apo do t'ja bart kompetencat për menaxhim të deponisë Rusino ndërmarrjes së përbashkët rajonale. Edhe kjo gjë nuk ndodhi. Pjesa tjetër që ka të bëjë me financimin drejt për drejt, e cila do të vënë në funksion ndërmarrjen publike, është janë mjetet në fakt për asetet fikset për të cilët u pajtuan t'i paguen 9 komunat e rajonit të Pologut. Në takimin e fundit që kishim pasur kryetarët e komunave të rajonit të Pologut, me pranit të ministrit të mjedisit jetësor, u dakorduan që këto mjete të derdhen në llogarinë e ndërmarrjes së përbashkët publike deri më datë 15. Sot është data 22 nëse nuk gaboj. Unë dje mora ekstraktin bankar. Në ekstraktin bankar fatkeqësisht pash se vetëm 2 komuna kanë shlyer këtë obligim, është komuna e Tarcës dhe komuna e Gostivarit. Në ndërkohë, në deponinë Rusino janë duke u kryer disa investime, të cilat pritet të përfundojnë deri në muajin gusht. Prej tyre ka përfunduar vetëm rruga që çon drejt Rusinos, ndërsa pritet të realizohen apo janë në realizim sipër vendosja e peshorës elektronike, shtëpiza e të punësuarve, instalimi i sistemit për reciklimin e ujrave të zeza e tjerë. Vetëm pasi të kryen punët e lartë përmendura, thot Dogani, deponia do t'i plotësoj kushtet elementare për të filluar me punë. Asfaltimi i rrugës që shpije deri në deponin Rusino, e cila për fat të mirë u përfundua javës së kaluar, ndërsa deri më 20 gusht pritet që të përfundojnë edhe punimet në vetë vendodhjen e deponis, do me thënë kriimi një hyrje dalje në deponi, vendosja e peshores apo matëses elektronike dhe ndërtimi i një shtëpizëze për cilëse në të cilën natyrisht do të qëndrojnë të punësuarit e deponisë Rusino. Po ashtu, punohet rreth sistemi për qarkullim të ujrave të zeza, respektivisht filtrimi ujrave të zeza, dhe gjithë kjo procedur pritet të përfundojnë më 20 gusht, dhe me këtë deponia Rusino mund të rrumbullaksohet si një deponi gjysmë e rregulluar e cila mund të fillojë me punë. Me vonesat e krijuara për vënjen në funksion të ndërmarrjes, vonohet edhe shpallje e konkursit për punësim të stafit të nevojshëm. Ndërkaq deri më sot, thot Dogani, të gjithë anëtarët e Këshillit Drejtues, që janë përfaqësues të gjitha komunave të Pologut, për muaj me radh kanë mbajtur mbledhje dhe kanë sjellur vendime të shumta pa asnjë lloj kompenzimi material për shpenzimet që i kanë bërë nga xhepi i tyre. Ndihmës gjatë punës së tyre kanë gjetur nga komuna e Gostivarit, e cila ju ka siguruar hapësira dhe mjete pune, dhe nga antari i qendrës për zhvillim të rajonit planor të Pologut, që është i angazhuar për të menaxhuar me projektin. Për skaj të gjitha vonesave që pengojnë fillimin e funksionimit të ndërmarrjes, Dogani thekson se nuk guxojnë që kjo ndihmë që vjen nga shteti zviceran të ju ik nga dora, sepse është e vetmja mënyrë që të ndërpritet kaosi i hudhjes së mbeturinave dhe të vendoset një lloj rendi atje, të fillojë të bëhet sanimi, përpunimi dhe gjelbrimi i asaj zone. Në të kundërtën, do të krijohet një vend i madh mbetjesh që nuk do të preket nga askush kur dihet kapaciteti financiar i komunave.